përshëndes nga edicioni qendror në ekranin e Blu Televizion. Do të nisim me IKMT në Vlorë, i cili do të drejtohet tashmë nga Eduard Breshani pas dorëheqjes së Elton Çaçullit nga drejtimi i këtij institucioni. Breshani më herët ka ushtruar detyrën e inspektorit pranë këtij institucioni. Eduard Breshani, prej ditës së enjte, është komanduar në krye të Inspektoratit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit pas dorëheqjes së dhënë nga kjo detyrë e ish-drejtorit Elton Çaçulli. Elton Çaçulli, i cili prej një jave ka dhënë dorëheqjen në Inspektoratin Qendror Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit. Kjo nisur nga fakti pas aksionin në cilin u zhvillua në qytetin e Sarandës, ku konstatuan një sër ndërtimesh pa leje. Kjo e konstatuar, por edhe e kërkuar për një përgjegjësish më të madhe nga vetë ministri, si dhe kreu i Inspektoratit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit afër qendror. Eduard Breshani do të jetë tashmë drejtuesi i KMT-s në Vlorë, pas dorëheqjes së Elton Çaçullit nga drejtimi i këtij institucioni. Breshani është komanduar në krye të Inspektoratit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit Vlorë prej ditës së enjte, ndërsa më herët ka ushtruar detyrën e inspektorit pranë këtij institucioni. Elton Çaçulli mbajti postin e drejtorit të IKMT Vlorë për rreth 2 vite. Dorëheqja e tij erdhi menjëherë pas situatës problematike të evidentuar në Sarandë, ku konstatuan ndërtime pa leje dhe pati ndërhyrje nga policia, të shoqëruara edhe me arrestime. Burime bëjnë me dije se dorëheqja e Çaçullit është pranuar që javën e kaluar, ndërsa tashmë drejtimi i institucionit ish besuar Eduard Breshanit, i cili ish komanduar. Breshani nuk është një emër i panjohur për administratën lokale në Vlorë. Përveç se ka punuar si inspektor në Inspektoratin Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit, ai ka mbajtur më parë edhe postin e drejtorit të zonave të mbrojtura në qarkun e Vlorës. Tashmë ai merr një tjetër detyrë me rëndësi në një moment delikat për institucionin, kur kërkohet më shumë kontroll në territor dhe mos tolerimi i ndërtimeve pa leje. Komandimi i tij vjen në një periudhë kur vëmendja ndaj zbatimit të ligjit në zonat bregdetare është shtuar ndjeshëm, sidomos pas problematikave të fundit të evidentuara në qytetin e Sarandës. Kryeministri Edi Rama ka reaguar për ndërtimin e një resorti në Zvërnec që kanë ngjallur protesta nga banorët e zonës. Kryeministri ka mohuar që shteti po fal tokën. Ai tha se lajmet janë të pavërteta, sipas tij bëhet fjalë për një pronë private ku investitori është serioz. Qeveria ka reaguar për herë të parë për debatet dhe protestat e organizuara për ndërtimin e një resorti turistik në zonën e Zvërnecit në Vlorë. Ishte kryeministri Edi Rama që teksa prezantoi kompaninë e re shtetërore, Albanian Digital Solution, ju përgjigj edhe kritikave për këtë projekt, duke mohuar pretendimet se shteti po fal tokën publike. Kryeministri tha se bëhet fjalë për pronë private dhe jo për transferim pasurie shtetërore, duke theksuar se investitorët në fjalë janë serioz. Se më vjen tani natyrshëm të them edhe për këtë zhurmën e madhe që është ngritur mbi një lajm të rrem, sa thuhet që me demek shteti po fal Zvërnecin, shteti nuk po fal asgjë, sepse shteti aty nuk ka asgjë. Ajo është një pronë private. Një pronë private den babaden. Dhe investitorët e përfshirë në atë proces janë investitorë tejet serioz, të cilët atë pronë e kanë marrë nga privatët, që t'jemi shumë qartë. Ndërkohë që shteti ka pasuri në anën tjetër projektit, që është ishulli i Sazanit, ku ende sot nuk ka mbaruar negociata pasi korporata shqiptare e investimeve është pjesë e projektit. Dhe shteti shqiptar do t'jetë aty. Dhe toka e ishullit do t'jetë aty e shtetit shqiptar. Kompania zhvilluese e këtij projekti është Zvërnec South Adriatic Development, e cila ka nisur në zonë punimet përgatitore dhe rrethimin e kantierit, bazuar në lejen e lëshuar nga Këshilli Kombëtar i Territorit dhe i Ujit. Në këtë zonë ka shfaqur interes për të ndërtuar edhe dhëndri i presidentit amerikan, Jared Kushner, por nuk ka lidhje me investimin tjetër që po kontestohet. Vetë Rama tha se me kompaninë e Kushner ende nuk ka mbaruar negociata dhe shteti do të jetë aksioner në resortin turistik që do të ndërtohet në Sazan. Shteti ka pasuri në anën tjetër të projektit, ku ende sot nuk ka mbaruar negociata pasi korporata shqiptare e investimeve është pjesë e projektit dhe toka e ishullit do të jetë aty e shtetit shqiptar, thotë Rama në deklaratën e tij.
Rikthimi i semaforëve në qytetin e Vlorës ka pikpyetje për mënyrën e realizimit dhe funksionimit të tyre. Orientuesit e trafikut rrugor janë vendosur vetëm në disa pika dhe jo në çdo vend kalim të këmbësorëve, duke qenë të pamjaftueshëm. Rikthimi i semaforëve në qytetin e Vlorës ka shumë pikpyetje për mënyrën e realizimit dhe funksionimit të tij. Në aksin transballkanike ka nisur funksionimi i semaforëve, por orientuesit e trafikut rrugor janë vendosur vetëm në disa pika dhe jo në çdo vend kalim të këmbësorëve, duke qenë të pamjaftueshëm. Në një prej akseve kryesore rrugore të qytetit ka vend kalime këmbësorësh që nuk kanë semafor dhe situata për kalimin në to është kthyer në të rrezikshme për kalimin e këmbësorëve. Në Vlorë janë rikthyer pas 35 vitesh semaforët. Ajo çka konsiderohet si problematik është fakti që ndërmjet dy semaforëve apo edhe një semafori dhe rreth rrotullimeve ka hapësira të ndërmjetme për kalimin e këmbësorëve. Kjo gjë është kthyer në burim aksidentesh pasi kur semafori jep dritën jeshile për kalimin e automjeteve, drejtuesit qarkullojnë me shpejtësi, ndërsa në mesin e rrugës në vendet pa semafor mund të kalojnë qytetarë duke u kthyer në burim aksidenti. Ndërkohë situata edhe në disa segmente të tjera rrugore të qytetit ku janë vendosur semaforët është kthyer në problematike për drejtuesit e automjeteve, për shkak se firma e cila ka realizuar këtë projekt ka lënë në mezin e rrugës kanale të hapura që janë kthyer në problem për qarkullimin rrugor. Çdo minutë në këto akse konstatohen automjete të cilat bien në kanalet e lëna hapur duke u dëmtuar. Vlen të theksohet se janë disa vend kalime të këmbësorëve në të gjitha aksin transballkanike që nuk janë ende të mbuluara me semafor. Në çdo ndarje të këtij segmenti, me rreth rrotullim janë 2 deri në 3 hapësira për këmbësorë në të cilën mungojnë orientuesit e trafikut. Situatë emergjente në rrugët e vendit, qytetarët e Vlorës e shohin si tepër shqetësuese siguri rrugore në qytet për sa i përket aksidenteve. Ata bëjnë apel që policia e shtetit të shtojë kontrollet dhe mos të ndalë ndëshkimet për çdo që shkel kodin rrugor. Një tjetër aksident tragjik shkaktoi humbjen e jetës së një fëmie në Elbasan, teksa disa orë më vonë, në po të njëjtën ditë një tjetër aksident lëndoi disa të mitur, duke kthyer edhe një herë tjetër alarmin mbi situatën emergjente në rrugët e vendit. Qytetarët e Vlorës e shohin si tepër shqetësuese sigurinë rrugore në qytet. Sipas tyre në timon, në rrugët e qytetit ka persona të papërgjegjshëm që nuk njohin as rregull dhe as ligj, duke rrezikuar jetën e tyre. Qarkullimi rrugor sipas tyre fillon që në monitorimin e patentave, ku duhet të marrin lejen e drejtimit të gjithë ata të cilët e meritojnë. Qytetarët kanë edhe një apel për policinë e shtetit të shtojë kontrollet, sidomos të ndalë ndëshkimet për çdo që shkel kodin rrugor. Ju e dini vetë që patentat merren pa kriter. Edhe në qoftë se do merren patentat pa kriter, edhe aksidentet do ndodhin më shumë. Sepse po të shtrëngohet mënyra e dhënies së patentës, do jetë më pak. A duhet ta shpërftuar edhe ligjet? Ligjet shiko, këto një gjë gjagjit. Sa më shumë tash persone është për të mirën tonë, nuk është për të keqen tonë. Ka të papërgjegjshëm timon Vlorë? Sa të duash. Jesh i rrezikuar? Gjithmonë. Gjithmonë, në përkryqëzime gjithmonë. Policia bën punën e saj siç duhet. Dhe jo, sa do të mundohet policia, duhet të ndërgjegjësohemi neve. Në radhë parë, edhe policia ka defekte e saj, po mos t'ja ngarkojmë të gjitha asaj. I kemi ne të parët. S'ka policia rrugor. Atë, kush do monitoroj lëvizjen e makinave? Por derisa s'ka. Në shumë aksidente kohët e fundit janë përfshirë edhe fëmijë, si në rastin e Durrësit dhe të Elbasanit. Po, e kam dëgjuar. Po tani çfarë të bësh? Fëmijë është edhe nuk di, e ka mamaja për dorë, ikën nga dora. Ndodh aksidenti. Duhet kujdes, duhet të kesh shoferat që mos ecin shumë me shpejtësi. Përveç policisë, a ka përgjegjësi edhe shoferi? Varet nga aksidenti, që atë mund tani ka shoferi. Atë, s'mund ta akuzoj unë shoferin, nëse ai është me 40 brenda, s'ka pse duhet ta shtyp. Në Vlorë ka të papërgjegjshëm në timon? Po ka, që s'ka kudo, jo vetëm Vlorë, po kudo ka të papërgjegjshëm. Vlora është i vetmi qytet që nuk ka semafor. I vetmi qytet pa semafor, Vlora. Po çfarë duhet bërë ta parandalojnë ka përmjet? E pra do vendosën semaforët, që mos të ketë shpejtësi. Vendos semaforin, një te kinotati atë poshtë, një këtu skele, atje që të ulë shpejtësi.
Ai ikën brenda qytetit, ikën me 120. Ka pas ndonjë rast që e ndjeri rrezikuar ti personalisht? Unë ja, mori në trotuar, kështu që nuk e është. Po të afërmit e tu, miqtë e tu. Ja. Duhet ta shpërstuar ligji? Ligji është tamam, çfarë ta shpërstosh? Ligji është. Nuk e zbaton tash tjetër gjë. Pa kujdesia e shoferëve. Shoferët o janë të vjetër, o janë të rinj që nuk e mbajnë. Vetëm ajo është zonja apo ndikon edhe ndoshta ligji, ose kontrolle që nuk. Po tash si kontrollon dhe ligji, ajo është. Duhet kontrollojnë çdo gjë që të marrin masa. Për këta. Duhet ta shpërstuar ligji. Po shpërstuar, si mos ta shpërsohet. Ne jemi kështu, në qell, i thonë edhe në tokë nuk qëndrojmë. Jeni të rrezikuar në rrugë të qytetit? Po ndjen se po stati dhe semafori. Është gjithë puna. Po sa herë, po unë të vjetë e bardha, ai ku vete, po unë të vjetë e bardha jam o djalli, shajnet kërdisit edhe ikim. Po fajnë e ka policia, asnjë polic këtu për shumë fjalla vjen, mund të ketë këtu. Po, unë ndaj lëvis me këmbë, nuk lëvis as me motor, as me biciklet, as me makinë. Lëvis në këmbë. Të dy aksidente të fundit shumë të rënda janë përfshirë edhe fëmijët. As me angjesorë nuk hipi, vetëm ngjitem në shkallë. Se nga frikat ka ndodhur gjë kjo eksperiencë më pashka? Po e di që ngelesh atje dhe ikën. Jo them nga makina, kjo eksperiencë më pashka? Dhe kam në Italia. Aksident, kurda. Në dy aksidente shumë të rënda janë përfshirë edhe fëmijët, si në Durrës ashtu edhe në Elbasan. Jo tani, me që më pyete për këtë Durrësit, të atyre fëmijëve, ai duhet të dënohet me varje. Atje në atë lagje. Se ai nuk e ka të parën atë aksidenti ka bërë. Për këtë ata duhet të jenë kompetent, jo. Po këtu në Vlorë si janë? Shoferët. Këtu janë shumë të kujdesshëm. Nuk ka raste të rralla shumë. Duhet ta shpërstuar ligji? Nuk ka punë me ashpërsimin e ligjit, aty duhet të jetë i veçantë për këtë zotërinë. Prej nisjes së këtij viti numërohen 10 aksidente rrugore në akset kryesore dhe ato nacionale, që i përkasin Vlorës, aksidente këto që kanë lënë pas disa të lënduar, por fatkeqësisht edhe viktima. Ka nisur procesi i desinsektimit në qarkun e Vlorës. Procesi ka startuar fillimisht në qytetin e Vlorës dhe në Orikum, ndërsa do të vijojë përgjatë gjithë vijës bregdetare. Këtë të premte, dezinsektimi u shtri në zonën e Dërmiut. Ka nisur procesi dezinsektimit në qarkun e Vlorës, një ndërhyrje e rëndësishme që synon në reduktimin e përhapjes së mushkonjave dhe insekteve gjatë sezonit veror. Procesi startoi fillimisht në qytetin e Vlorës dhe të Orikumit, ndërsa do të vijojë përgjatë gjithë vijës bregdetare. Këtë të premte dezinsektimi u shtri në zonën e Dërmiut për të vijuar më pas deri në Qeparo. Në fokus të procesit janë kryesisht zonat ku ka kanale kulluese, ujëra të ndotura apo mjedise që favorizojnë shtimin e mushkonjave. Specialistët e shëndetit publike konsiderojnë këtë proces mjaft të rëndësishëm, veçanërisht për një periudhë me temperatura të larta dhe me fluks të shtuar turistësh në Bregdet. Prania e mushkonjave jo vetëm krijon shqetësimin për qytetarët dhe pushuesit, por mund të sjellë edhe probleme të ndryshme për shëndetin publik. Kreu i epidemiologjisë në Vlorë, Argron Bashllari, u shpreh se procesi dezinsektimit ka dhënë efekt pozitiv edhe gjatë viteve të kaluara, e mbetet një ndër masat më efikase për minimizimin e përhapjes së insekteve gjatë sezonit veror. Si çdo vit, edhe këtë vit filloi procedura e dezinsektimit ose luftës kundër mushkonjave, e cila bëhet prej shumë vitesh, procesi shumë i rëndësishëm dhe ka patur impakt në zonën turistike, pra me reduktimin ose minimizimin e popullatës së mushkonjave, pasi në vetvete procesi nuk synon çfarosjen e mushkonjave, por bëhet sepse kuptohet që mushkonjat janë transmetuese të sëmundjeve infektive, por njëkohësisht kanë dhe efektin bezdisës, të shoqëruar pra jo me sëmundje infektive të rënda, por qoftë edhe me shfaqje lokale të natyrës alergjike. Rrjedhimisht në këtë proces është përfshirë pothuajse plotësisht e gjithë vija bregdetare. Në rastin e Vlorës, pra ai proces për cilin ne punojmë, përfshin qytetin Vlorë dhe me radhim Orikum deri në Qeparo, pra që është në përgjegjësinë e Njësisë Vendore Udhëheqësore Vlorë. Procedurat janë bashkëkohore,
që kundër çdo vit, pra trajtimi bëhet kundër larvave të mushkonjave, pra gjeneratave të reja të mushkonjave dhe synon të preki gati 100% të gjitha sipërfaqet ose habitatet e mundshme për zhvillimin e larvave, siç janë kanalet, bodrumet, pusetat e hapura apo pellgje të ndryshme, pra zona me ujë të ndënjur që favorizojnë pra zhvillimin e larvave dhe aq më tepër në temperaturat të larta ku zhvillimi është i menjëhershëm brenda disa ditësh i larvave të reja. Për këtë arsye bëhet çdo 2 javë, pra për të mos lejuar gjeneratat. Procedura e zgjat për gjatë gjithë sezonit veror deri në ftojen e temperaturave, që do të thotë deri nga fundi muajit shtator, fillimi i muajit tetor, kur ka një reduktim të ndjeshëm normalisht domethënë të popullatës së mushkonjave. Pas Vlorës dhe Orikumit këtë të premte, puna vijoi në zonën e radhimës, ndërsa gjatë javës së ardhshme procesi do të shtrihet për gjatë gjithë vijës bregdetare deri në Qeparo. Dezinsektimi do të kryhet çdo javë me qëllim minimizimin e prapjes dhe shtimit të popullatës së mushkonjave gjatë muajve të verës. Do të vijoj me një lajm të trisht është ndarë nga jeta Neki Dredha, ish kryetari i Bashkisë të Vlorës në vitet 1998 në 2000. Njëkohësisht babai i një tjetër ish kryebashkiaku në Vlorë, Ermal Dredhës. Ai në profesion ishte mjek. Doktor Neki Dredha mbajti që prej 2013-s titullin qytetar nderi i Vlorës. Është ndarë nga jeta Neki Dredha, ish kryetari i Bashkisë së Vlorës në vitet 1996-2000, njëkohësisht babai i një tjetër ish kryebashkiaku në Vlorë, Ermal Dredhës. Lajmin e ka bërë publik ish kryetari më parshëm i Bashkisë së Vlorës, Ermal Dredha, nëpërmjet një njoftimi në rrjetet sociale. Dredha lajmëroi se i ati përcillet ditën e sotme për në banesën e fundit në Varezat e Sharrës. Me i dhërim të thellë, ju lajmërojmë për ndarjen nga jeta të babait ton të shtrenjtë doktor Neki Dredha. Ceremonia mortore do të bëhet sot në datën 29 maj, ora 16 në Varezat Sharr. Neki Dredha ishte mjek me profesion dhe njëkohësisht ish kryetari i Bashkisë së Vlorës. Doktor Neki Dredha mbajti që prej 2013-s titullin qytetar nderi i Vlorës, po ashtu gjatë karrierës së tij shkroi edhe disa libra publicistik dhe poetik, siç është edhe poema narrative Labria magjike. Dredha ka shërbyer për vite me radhë si mjek në qytetin e Vlorës, duke qenë edhe një nga figurat e njohura të shëndetësisë. Ai është gjithashtu edhe autori i shkrimeve memoralistike, kushtuar mjekësisë dhe figurave të shuara të shëndetësisë shqiptare. Një i nënës dhe tjetri i njerëkës. Kemi ndëruar zhvillimet, kjo është shpreha që gjen vend në lagjen Kushtrimi në Vlorë, aty ku dy zona shumë pranë njëra tjetrës ndryshojnë mes tyre. Projekti për ndërtimin e bulevardit të Palmave ka lënë jashtë investimit zonën përballë policisë së Vlorës. Një i nënës dhe tjetri i njerëkës, kjo është shpreha që gjen vend në lagjen Kushtrimi në Vlorë, aty ku dy zona shumë pranë njëra tjetrës ndryshojnë kaq shumë mes tyre. Zona nga xhamia e qytetit deri në kryqëzimin që të çon për në hyrje të Transballkanikës është transformuar totalisht si rrjedhje projekti të bulevardit të Palmave dhe Agrumeve, ndërsa pjesa tjetër, ajo përballë komisariatit të policisë së Vlorës, me infrastrukturë të munguar prej vitesh. Banorët e lagjes e shohin si të padrejtë këtë ndarje, kur thonë se projekti duhej bërë i njëjtë nga xhamia deri në hyrje të qytetit, pasi sipas tyre segmenti rrugor ka nevojë për rehabilitim. Megjithëse nuk i kanë humbur shpresat se do të ketë një fazë të dytë në realizimin e këtij projekti, banorët tregojnë se tepër me rëndësi është po ashtu edhe rehabilitimi i fasadave të pallateve të tyre, ku godinat e banimit 3 dhe 4 katëshe sipas tyre po amortizohen çdo ditë më tepër. Si e shikon? Ti me sy të qytetar, si e vlerëson? Siç ka qenë. Se di, ishte një shpallje, nuk e kam atë shpalljen që këtu ishte ajo tenderi. E mira nuk ka fund asnjëherë. Nuk ta shpjegoj dot se cili thot onën ime. Ne këtu jemi të kënaqur për këtë gjë që ka bërë gjë e bukur. Siç më kam dëgjuar nga ata i do vënë semafor të ditë. Kështu që për ne është në rregull, me një kalim është, rëmuj s'ka. Këtu ishte një parull. Dhe ajo mund të sqaronte më bukur. Që kishin vënë ata firma ndërtim. Po, duhet të punoj më mirë. Po ma se do rregullohet. E gjithë. Kam shpresa si s'kam. Të rregullohet, të bëjnë gjithë të mrekullira jakteja. Po mendon se duhet ishte bërë njësh? Po njësh duhet bërë. Duhet ishte bërë? Po. Po tani që s'është bërë çfarë mendimi ka? Po ma se do ta bëjnë, themun. Base. Nuk është gabim ajo.
Që është kar apo jo? Po kjo është merë është gabim. Sa vite më banë më në këtë gjë? Se unë këtu kam qenë me lagje i humë bashkë të firmat piramidale. E ajo pu ka qenë, ajo që ka qenë është aty. Qina 90? Si mos dash ka kjo rehabilitim? Po me seleksionime. Këtë e kam rriti që këtu të klajgja kuri. Ka një 6 muaj që e kanë shtrojë rrugicën tonë, se ka qenë pri bret, po nuk jam prishur të gjitha. Ndërkohë shojnë të zonës e policia që është e parahabilituar, apo jo? është si që ka qenë më parë, dërvit? Po thonë që du ta bëjnë. Tani, kjo ndarje? Kështu po thonë që po vënë ato kolonat në anë të rrugës dhe thonë që do ta bëjnë. Po me që e ka nisur them, po që e kam blokuar lagjen për ndërtimet pa leje. Janë zënë me baqa, me baranga, nuk jam prishur të gjitha. Duhet vazhdoj dhe kjo aksion për prishën e të? Po, se janë me seleksionime, pse? Kjo zona e policisë, ka vite në këtë gjendje që sot? Po. Sa vite më? Unë kam 7-8 vjetë këtu, kështu e kam gjetur, kështu është. Është e rëndësishme të rehabilitohet? Po shumë e rëndësishme, që ta fillojnë apillimit të zerohen, të bëhet lulishte në lagje, të bëjnë stola për moshatare, se s'kemi mundësi të dalim, të vijen stola në për lagje, edhe për moshatarët. Edhe pallatet e rikonstruktohen? Edhe pallatet janë për i brete, shiko rrugicën këtu. Nëse projekti për ndërtimin e bulevardit të Palmave, Agrumeve dhe Jacarandave është thuajse i përfunduar, për zonën përballë policisë Vlorës nuk ka asnjë informacion nëse në vijim do të ketë një tjetër projekt për rehabilitimin që do të përmirësonte kushtet edhe përgjati. Kompanitë e naftës kanë paralajmëruar qeverinë se do ta hedhin në gjyq dhe do të kërkojnë dëm shpërblim për llogaritje nën kosto të çmimit të naftës. Që nga riaktivizimi në fund të marsit të këtij viti deri në 28 maj, bordi ka ndërhyrë rreth 30 herë në treg, shpesh edhe 3 ditë radhazi. Kompanitë e naftës kanë paralajmëruar qeverinë se do ta hedhin në gjyq dhe do të kërkojnë dëm shpërblim për llogaritje nën kosto të çmimit të naftës. Që nga 26 marsi, qeveria riaktivizoi bordin e transparencës për hidrokarburet që llogarit çmime në bazë të formulës të miratuar që në krizën e vitit 2022, kur nafta u shtrëngua pas sulmeve të Rusisë ndaj Ukrainës. Që nga riaktivizimi në fund të marsit të këtij viti deri në 28 maj, bordi ka ndërhyrë rreth 30 herë në treg, shpesh edhe 3 ditë radhasi. Që në fillim operatorët u ankuan se për llogaritja bëhet në bazë të çmimit FOB, Free on Board, që nuk merr në konsiderant transportin dhe sigurimin dhe jo të çmimit çift, që përfshin transport e sigurim dhe që e rrisin edhe me 45 deri në $50 për ton çmimin e blerjes. Që nga viti 2024, kompanitë e tregtimit ndërkombëtar nuk operojnë më mbi bazën e kontratave FOB, por mbi bazën e kontratave CIF. Ndërsa çmimi vendosur nga bordi bazohen në treguesin FOB. Doganat kanë llogaritur TVSH-n mbi treguesin CIF. Kjo diferencë ankohen operatorët ka kryer një kosto prej 4.7 lek për litër, duke kryer humbje të mëdha për importuesit. Në shkresën drejtuar Ministrisë së Ekonomisë, Ministrisë së Financave dhe Kryeministrit Edi Rama, kompanitë më të mëdha importuese thonë se pasi kërkesat për rishikimin e metodologjisë, së çmimit dhe marzheve bruto nuk janë marrë parasysh, ata kanë parashtruar qëndrimin e tyre duke marrë në konsiderat deri në dërgimin e çështjes në gjykatë. Importuesit ankohen se bordi i transparencës i krijuar që në vitin 2022 në vendosjen e çmimeve pas riaktivizimit në mars 2026 nuk pasqyron kostot reale të operimit të subjekteve në treg, duke mos marrë në konsiderat rritjen e shpenzimeve të shkaktuara nga inflacioni dhe ndryshimet strukturore të kostove gjatë periudhës 2022-2026. Importuesit ankohen se çmimet e përcaktuara nga bordi kanë qenë dhe vijojnë të jenë nën nivelin e kostos reale duke shkaktuar humbje të vazhdueshme për kompaninë. Importuesit paralajmërojnë se vazhdimësia e kësaj situate pa një rishikim të menjëhershëm të kuadrit rregullator dhe metodologjisë së përcaktimit të çmimeve, do të detyrojë subjektet të operojnë në humbje duke rrezikuar seriozisht vijshmërinë e aktivitetit të tyre tregtar. Importuesit kanë paralajmëruar që në rast se nuk merren masa brenda 10 ditëve për të ndaluar dëmet e mëtejshme, ata do t'i drejtojnë gjykatës kompetente për të kërkuar zgjidhjen gjyqësore lidhur me dëmshpërblimin e plotë të gjithë pasojave dhe dëmeve të shkaktuara si rrjedhja e llogaritjes së çmimeve nën kosto. Burimet bëjnë të ditur se deri tani dëmi i përllogaritur i afrohet 7 milionë eurove. Ju përshëndes për vëmendjen. Mirupafshim.